Rreshjet e dendura të shiut gjatë 24 orëve të fundit kanë shkaktuar problematika të shumta dhe përmbytje në disa zona të vendit. Situata pranurës së Mifolit është shqetësuese, teksa prurjet janë në rritje. Të rrezikuara janë 8 familje që I kanë banesat pranë lumit. Sipas kryebashkiakut Dritan Lili, banorët janë njoftuar për evakuimin e tyre pavarësisht argjinaturës së ndërtuar. Kryebashkiaku fajson ndërtimet e kryera pranë lumit, ndërkohë që apelon për largimin e familjeve. Përgjegjshmëria e të gjithë banorëve për të larguar gjën e gjallë nga zonat që rrezikojnë përmbytjen të banorëve tani më banorët e njësisë administrative në Osel janë të njoftuar prej disa ditësh nga njësia administrative dhe nga unë personalisht që kam qenë këtu botuese çdo ditë për të parë nivelin e vjosës dhe duhet të largohen gjën e gjallë në zonat që përmbyten dhe sigurisht në shtëpitë që rrezikojnë pavarësisht argjinaturës që është bërë në pjesën më të madhe të saj të largojnë mobilet nga katet e para të banesave dhe të mundohet që të zhvendosen në vende më të sigurta. Familjet nuk duheshin lejuar që të ndodheshin pak kaq pranë lumit dhe do të ndërtonin kaq pranë lumit. Ndërkohë një banor thotë se shkaki përmbytjeve është ura e ndërtuar në autostradë. Shura e re që është bërë në 2011 kur bë autostrada, sepse ajo e bllokon totalisht. Do marr masa që të zgjerohet ura e re. Është premtuar 2-3 herë, do bëhet problemi, nuk është bërë. Ky është shqetësimi jonë. Edhe në qarkun e Gjirokastrës janë paraqitur problematika të shumta. Rreshjet kanë bërë që porroi çullës të dalë nga shtrati duke sjell bllokimin e unazës së qytetit. Pas ndërhyrjes së autoriteteve situata u normalizua dhe rruga u lirua. Edhe porroi Sopotit ka dalë nga shtrati duke përmbytur tokat përreth. Për pasoi janë bllokuar një pjesë e banorëve të zonës. Segmenti rrugor në vendin e quajtur Bredhi I Baldonjës, rrugës nacionale përmet tri urat, është bllokuar për shkak të rreshjeve të dëndura. Sipas IGO-n pritet që gjatë fundjavës të ketë shtim të rreshjeve të shiut në zonën e përmetit, çka rrit prurjet e lumit vjos, duke rritur rrezikun për përmbytje të mëdha sërish në Vlorë.